Presidenti e Republikës e Kosovës Gjosa Osmani ka udhëtuar për New York, ku në kuadrë të javës së nivelit të lartë të sesionit të 79 të Asamblisë të Kombeve të Bashkura, do të zhvilloj takime me lider botëror, organizata ndërkombëtare si dhe aktivitetet e tjera zyrtare. Për gjatë kësaj vizite, presidenti në takime me homologët e saj, do të diskutojë për zhvillimet e fundit në Kosovë, për kushtimin e Republikës së Kosovës për ta forcuar pozitën ndërkombëtare të saj, si dhe fillimin e raporteve me shtetet e tjera në përfitim të qytetarëve tan. Në njoftim thuhet se ajo po ashtu do të marrë pjesë dhe në aktivitete diskutime të shumta të organizuara nga shtetet aliate. Në agjendën e presidentes Osmani do të jetë një sër aktivitetesh të përbashkëta me mbrojtjen shqiptare në Amerikë, si dhe disa nga shoqatat të cilat e zhvillojnë aktivitetet në SBA. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Kosova asnjëherë nuk ka dashur dialog dhe se për çdo gjë është mundur të fajsoj Beogradin. Kemi të bëjmë njerëz, qëllimi i cilëve është dëbimi dhe shkatrimi i popullit serb në Kosovë. Ata nuk duan dialog sepse thonë se janë shtet suveren, nuk mendoj se atje na presin ditë më të mira. Atje do të kemi probleme të panumërta, por Serbia do të jetë gjithmonë me njerëzit e saj në Kosovë. Është e jona të ndihmojmë njerëzit tan. Gjatë gjithë ditës kanë paralajmëruar hapjen e urës në Ibër. Do të shohim nëse NATO do ta mbajë fjalën dhe shpresoj ta mbajë, ka thënë Vučić për marrëdhëniet me Kosovën.